Ideja që Serbis t'i lejohet kalimi tranzit për mes Kosovës në detin Adriatik, gjalli reagime të opozitës ndaj Blerim Rekës. Për më tepër, Ministri të Integrimeve Evropiane po i kërkohet edhe dorëheqje. Ky është një incident politik që kërkon përgjegjësi, kërkon edhe dorëheqjen e ministrit, sepse kjo nuk mbetet vetëm çështje morale, kjo është një përgjegjësi publike. Miqen Kelmendi nga Partia Demokratike e Kosovës në adresimin për gazetarët të dielën, tha se hapja e korridorit të Durrësit për shtetin serb rihap planet e kahmotshme të këtij të fundit. Madje sipas tij, ky propozim dëmton Kosovën edhe në procesin për një marrëveshje finale me Beogradin. Me kalu prej temës dhe zgjidhjes përmes territorit në zgjidhje përmes korridorit. Si e tillë, Kelmendi propozon që kjo temë të mbetet vetëm si histori e dështuar. Teza e korridorit, teza e daljes në Durrës e ka marrë një përgjigje historike dhe është sot një temë e vdekur. Por ministri Reka ka reaguar duke thënë se kjo temë nuk është e re dhe se nuk është qëndrim zyrtari i ekzekutivit. Diçka që edhe deri tash i është lejuar Serbisë dhe që është ngritur si ide edhe në kuadër të procesit të Berlinit që nga viti 2014. Kjo është e tëra, as nuk është vendem, as qëndrimi qeverisë, por një mendim i imi personal. Reka ka cilësuar si të pandershme kërkesën e opozitës që këtë ja dorëheqje, derisa ata sipas tij nuk e kërkuan dorëheqjen e presidentit aktual, teksa negocionte zgjidhje territoriale me shkëmbime sekrete.